Përshëndetje të shikues dëror të televizionit publik Kosovës. Jemi rikthyer me edicionin e misionit aktual, ndërsa sot në mision do të flasim për rezultatet preliminare të zgjedhjeve parlamentare në Serbi, në kontekstin e partive shqiptare që garuan për ulësin në kuvendin e shtetit Shqin. Ndryshe nga zgjedhjet e vitit 2020 ku shqiptarët arritën të siguronin 3 deputet, në këtë zgjedhje ende nuk dihet qartë nëse do të ketë deputet shqiptar në kuvendin e Serbisë, nga se vetëm 1% e vogël e shqiptarëve kanë marrë pjesë në këto zgjedhje parlamentare në shtetin Shqin. Për të biseduar për këtë çështje në studio kam të ftuar kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare, Ragmi Mustafa. Përshëndetje zoti Mustafa, mirë se vjen në RTK. Dhe po ashtu në lidhje të drejtpërdrejtë nga Beograd e kam gazetaren tonë Ana Maria Repiç, me cilën do ta nisim bisedën. Përshëndetje Ana Maria, po më dëgjon? Po, përshëndetje. Ka qenë një ditë mjaft e ngarkuar për ty, dje je lidhur vazhdimisht në edicionet lajmeve në televizionin publik Kosovës, duke na përditësuar me informatat e fundit nga zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale në Serbi. Na jep një, të lutem, një përmbledhje të asaj se cilët kanë qenë këto rezultate? Po, se pari dalja ishte 60% që konsiderohet e lartë për Serbinë. Duhet të them që ka është më interesante, ndoshta sepse ke përmendur edhe ti ditën e djeshme dhe për cilën e zgjedhjeve, është se ka pasur radhë të gjata para vend votimeve edhe në Beograd, edhe në shumë qytete tjera. Njerëzit kam pritur për të votuar deri në orën 21:30. Dhe na e dim se vend votime u mbyllë në orën 20, sepse ka pasur edhe interesim më të madh, mirë po kanë qenë zgjedhjet prezidenciale, zgjedhjet parlamentare dhe për qytetin e Beogradit dhe për gjithashtu për disa qytete tjera. Dhe për këtë edhe ka pasur shumë radhë të gjata para vend votimeve. Dhe gjithashtu gjatë mbrëmjes një gjë interesante, një gjë e paparë deri tani, është se Komisioni Zgjedhor ka deklaruar se nuk do të punon sonte, mbrëm në fakt, dhe se rezultatet preliminare do t'i publikon sot, pas orës 20. Gjë që u kritikua shumë dhe opozita ka deklaruar se kështu diçka nuk e kemi parë deri tani, ndërsa rezultatet kemi dëgjuar nga presidenti Vučić, nga partitë tjera, nga organizatat jo qeveritare të cilat kanë monitoruar procesin zgjedhor, edhe fushatën, edhe gjithashtu votimin. Kur jemi tek rezultatet, prezidenti aktual Aleksandar Vučić ai ka shpallur fitoren mbrëm në zgjedhjet prezidenciale dhe në zgjedhjen parlamentare dhe me këtë vazhdon dominimi i tij pas një dekadë, tani vazhdon prap pushtetin edhe për 5 vjet si president edhe 4 vite si partia më e madhe parlamentare. Vazhdon dominimi, pra vazhdon dominimi i tij. Ajo që është e re është se partia e dytë në zgjedhjet parlamentare është koalicioni rreth Dragan Gjilas, i cili është kundërshtari më i madh i Vučićit, dhe pastaj vjen partia e Dačićit, i cili deri tani ka qenë partner në koalicion me partinë e Vučićit. Tani mund të them që nëse flasim me numrat, të deputetve në kuvendin e Serbisë, nga 250 deputet në parlamentin e Serbisë, partia e Vučićit ka fituar 121 mandat, pastaj koalicioni të bashkuar për fitoren e Serbisë, do të thot partia e koalicioni rreth Dragan Gjilasit, ka fituar 38 mandat, partia e Dačićit ka fituar 32 mandat dhe pastaj vin koalicioni NADA me 15 vende, koalicioni Ne Duhet 12 vende, ndërsa në parlament kanë hyrë edhe partia Dveri dhe partia Zavetnici dhe disa gjithashtu kanë hyrë në parlament disa partit minoritare dhe sipas rezultate deri tanishme, deri në këto momente,
një mandat ka fituar edhe koalicioni Shaib Kamberit. Këto janë, sepse edhe ju në fillim keni deklaruar se nuk dihet, mirë po si pas rezultateve të organizatave të monitoruese, është një mandat. Tani mbetet të shihet si çka do të tregon sonte komisioni zgjedhor, a do të ndryshon kjo. Mirë po si pas informacione deri tani është një mandat për shqiptarët nga jugu i Serbisë dhe Vučići duke shpallur fitoren ai tha se Serbia në mënyrë dramatike tha është lëvizur në të djathtë sepse shumë partit janë e djathta. Gjithashtu opozita ka treguar se ka vlerësuar se ka pasur në fakt nuk ka pasur kushtet mira për të garojnë në zgjedhjet fair dhe demokratike. Dhe si që ka deklaruar kundër kandidati i Vučićit, Zdravko Ponoš në zgjedhjet prezidenciale, ka deklaruar i cili ka marr 17% votave, ka deklaruar se këto zgjedhje janë fillimi i fundit të qeverisjes së Aleksandar Vučić. Dhe tani pritet të vazhdohen bisedimet, dhe ajo që është interesante, duhet të them, është se Vučići mbrëm nuk ka thënë se qeverin do të formon me partin e Dačićit. Ka përmendur partin e hungarezve nga Vojvodina, mirë po nuk e ka përmendur Dačićin. Çka do të thotë kjo mbetet të shihet, a do të mbetet Dačić tani jashtë qeverinë e re, apo jo, kjo mbetet të shihet. Ana Mari, shumë të falenderoj për këtë lidhje të të drejtë për drejtë nga Beogradi. Besoj që edhe gjatë ditës kemë me të pasur në edicione tjera. Po urdhro. Ndoshta edhe një fjali. Lutem. Kur jemi tek rezultate, ndoshta çka mund të jetë interesante për zhvillime politike, janë zgjedhjet në Beograd, për qytetin e Beogradit, ku opozita nëse bashkohet, sepse ka shumë parti politike të cilat janë të opozitës, nëse bashkohen ata, nëse bëjnë një koalicion më të madh, atëherë Vučići mund të humbë Beogradin. Mirë po kjo prapë varet nga partit opozitare që ka do të bëjnë në këtë kontekst. Do tjetë mjaftë interesant me të përcilën edicionat tjera të lajme po dhe të emisioneve me të rejat e fundit. Falenderoj dhe njerë Ana Mari për këtë kyqe të drejt për drejt nga Beogradi. Pra, kjo ishte kolegja jonë korespondentja nga Retokës nga Beogradi që na njoftojnë bi rezultatët preliminarit zilave. Tani t'i këthejmë i bisedës, zotri Ragme. Tre deputet u fliste për të katërtën në 2020 në tashtë për një. Që ka ndodhi? Nga perspektiva ju, e di që ju nuk keni marë pjesë në zgjedhje, por si e shikoni këtë refuzim të votuzve shqiptarë për dalë votu? Tani, Partia Demokratike Shqiptare që udhëheqë unë, jam kryetari tretë i radhës në këtë subjekt politik që është themeluar vitin 1990. Vetëm një herë për këtë periudhë 32 vjeçare, Partia Demokratike Shqiptare viteve 90 ka marrë pjesë në zgjedhje parlamentare dhe ka pasur një deputet, atëherë bashkë me Partinë për Veprim Demokratik, që ishin dy të vetmet parti politike themeluara para 32 vitesh. Prej atëherë më sidomos nga barimi luftës ushtrisë lirimtare në Kosovë, ushtrisë lirimtare e Preshevë Bojanuce Medvegj, për këto 22-23 vite, Partia Demokratike Shqiptare nuk ka qenë pjesë e zgjedhjeve parlamentare në Republikën e Serbisë. Mirë po, para 2 vitesh, me që është pyetja fokusuar këtu, një koalicion i gjithë shqiptarve, në Luginë Preshevës arriti të bëjë 3 mandate në parlamentin e Serbisë, ku më përpara ka pasur një, eventualisht 2 mandate, kur më tepër, as viteve të 90-ta. Mi po duhet dalojmë zgjedhjet e para 2 viteve dhe zgjedhjet kësaj radhe, sepse para 2 vitesh opozita nuk mori fare pjesë në Serbi, në zgjedhjet parlamentare të Serbisë dhe këtë drejtim ishin duart e lira edhe të prezidentit Serb Vučić dhe homologu ti Dačić që të manipulojnë
po të lejojnë manipulimin naturisht edhe gjithë herve në procesin zgjedhor që ishte para 2 vitesh. Po, edhe është fakti që kanë dalë më pak njerëz, kur dalë më pak njerëz, partitë vogla kanë mundësi të vinë më në spikam. Është përdorur një sistem tjetër, dorën zemër, sepse dhe atëherë nuk ishte një koalicion i gjithë shqiptarve dashamiras. Në këtë fushë, asnjëherë nuk është përmendur se ka një subjekt politik që i është kundërvu këtyre zgjedhjeve para 2 viteve, dhe tani u pa se ajo nuk ishte serioze, nuk ishte dashamirse, por ishte me një presion shtuar pa parë ndonjëherë më parë prej autoriteteve të caktuara në Tiranë, por jo qeverisë Tiranës, por jo shtetit shqiptar. Megjithatë, kësaj radhe kur doli dhe opozita në Serbi në këto zgjedhje për 3 prill, u ngushtuan mundësitë e manipulimit ose keq përdorimit të votës. Dhe këtë drejtim aq më tepër subjektet politike shqiptare u ndanë në dy lista. Një listë formuan 3 subjekte politike shqiptare në Bujanoc dhe një listë tjetër 3 subjekte politike shqiptare në Preshev. Dhe tani, sikur gjykimi ishte se këto 3 listë, 3 parti politike në Bujanoc dhe 3 parti politike në Preshev të luftojnë se cila për më spaku një mandat, ose të dyjet nga 2 mandate, apo kështu me radhë. Dhe ndodhi kjo që ndodhi, sepse është evidente populli shqiptar nuk del në zgjedhje. Ju jap një detaj shumë interesant. Ko? Nga 23-4.000 votues që ka Preshev, kanë dalë jo më shumë se 11%, edhe serbët dhe shqiptar. Dhe të dilet 10-11% është një dalje shumë minore. Po si e sharon këtë refuzim? Po jo vetëm tani gjithmonë këtë refuzim. Janë këtë moment, po rrethana, po si e komentuan, sepse shqiptarët nuk shohin një zgjidhje të pjesëmarrjes tyre në Beograd. Zgjidhja shqiptarëve do të ishte pjesëmarrje në zgjedhjet parlamentare të Republikës Kosovës, Republikës Shqipërisë, kur po mundet serbi Kosovës, serbi Bosnës, serbi Malizi, serbët në diaspor të votojnë për prezidentin serb në Serbi, për parlamentin serb në Serbi, pse kjo si model mos merret edhe për shqiptarët e Luginës dhe shqiptarët gjithiu ku janë për ndërtuar një sistem shumë të fuqishëm, qoftë në Republikën e Kosovës, qoftë në Republikën e Shqipërisë. Po thoni se zëri... Tu shohim zgjidhje ne. Po. Dhe kënaqësia shqiptarëve dalin në vota është kur do dilnin të votonin për parlamentin e Republikës Kosovës. Dhe kjo natyrisht se është jo vetëm dëshirë folklorike, por është vullnet i plot i fuqishëm i çdo shqiptari. Po thoni që çështja e shtetësisë ose dy shtetësisë duhet zgjidhet që gjithë atje të kenë shtetësinë ose të Shqipërisë ose të Kosovës. Absolutisht. Në mënyrë që të ndodhë ajo që kemi pa dje që serb me autobus nga Kosova kanë vajtur në Serbi. Shini tani ndodhë kundërta. Prezidenti serb Vučić si për zgjedhje parlamentare, por edhe për zgjedhje prezidenciale një numër konsiderueshëm të votave ka pas nga serbët jashtë Serbisë. Sepse u pa që Beogradin humbi. Ai nuk mund ndërtoj institucionet e pushtetit qytetit Beogradit. Nuk është një qytet i shpallur, natyrisht me ligj dhe kushtetut me pak banor, mbi 2 milion banor, ka sa krejt Kosova vetëm Beogradi. Dhe të humbësh në këtë rast Beogradi dhe të mburësh se ke fituar zgjedhjet për prezident me votat manipuluara të sërbëve të Kosovës, me votat manipuluara të sërbëve në Bosnjë, me votat manipuluara të sërbëve në Malzi dhe atyre në diaspor, kjo është demagogjia e kulluar e prezidenti sërb Aleksandar Vučić. Dhe në këtë fushë duhet të vazhdoj se edhe në Bujanoc nuk është një dalje, diku 34% të numrit gjithëmbashëm të votuesve kanë dalë. Afër 11.000 votues shqiptar kanë votuar. Në Kashi Preshevës që është 11%, 34% sepse ka më shumë sërb. Dhe në këtë fushë edhe atje numri shqiptarëve është i vogël. Shqiptarët në Preshev, Bujanoc e Medveç duan zgjidhje. Përfundimisht zgjidhje në problemi tyre. Por jo me këtë paraqitje ose pjesëmarrje vetëm në parlament dhe vetëm sa për të thënë gjërat.
Gjërat thuhen në parlament, thuhen në pushtet lokal, thuhen para politikës qendrore ku do në botë, por me tendencë që ato ndryshohen. Gjërë tani, nga thënjët që kanë qenë parlamentin e Serbisë që nuk ka munguar, nuk mund të them se deputetet e gjertanishëm ose edhe një deputet i ashëm që mund tjetë, eventualisht nuk do të thuhen, por kërkohet problemet të zgjidhen. Për derisa shqiptarve këtu, në Preshe, Bojnocë, Medvej, u pasivizohen adresat, po kjo pasivizim nuk erdhi pak para zgjedhjeve. Kjo është për kjo 5 vite me rallë në funksion, edhe në Preshevë edhe në Bojanos, por me dvegjë edhe më herët. Dhe ai pushlyen, po shpërngu shqiptarët në mënyrë më të moderuar, mundshme. Dhe ti të bësh pjesë e një parlamenti i cili me plot vedije diskriminon shqiptarët dhe në fushat të tjera, shkalla papunësis shqiptarëve në Preshevë, them me plot kompetencë është mbi 75% të papun nga gjithë qytetarët që janë të aftë për një vend pune. Që nuk është shkallë as për afërsisht mesatarës papunësisë shprehur në Serbi. Mesatarja papunësisë shprehur në Serbi është nga 9-12% të qytetarëve të papunë. Dhe kjo është 6-7 herë më e madhe se sa mesatarja në Serbi. Dhe në këtë fushë hapen fabrikat që vijnë, është evidente dhe shumë e vërtet nga përëndimi në Serbi, por kur jo më poshtë Vranjes, kur në Bujanos e në Preshevë, aty vetëm duhet bëhen eksploatimi i shqiptarve me taksa, me gjitha ato vuajtje që i përjetojnë, por jo edhe të ndihmohet në zhvillim ekonomik. Vetëm një detaj që kam dëgjuar, në Leskoc hapet një fabrik me 300 punëtorë, dhe deklarata prezidentit serb tani në këtë fushatën parazgjedhore, ishte se me punësimin edhe 350 punëtorëve Leskovës, shkalla për punësis ullet në 4%. Mune 4% kanë vendet më zhvilluarat e Europës pa punësin e shprehur. Mund tjetë edhe në Zvicër, dhe në Gjermanie, dhe në Qekije, dhe gjithandej. Dhe kjo të rikë të shkallë, ndoshtë është pak rrenë para zgjedhjeve, por le tjetë dy fyshi i saj, 8% pa punësia, ata prapja në kalë. Këtë kjo situatë po thoni që gjendës së vështirë, jo të letë të shqiptarëve në Luginë e Preshevës dhe në vendet tjera, do t'ishte ma mirë, sa sa ju kuptova ma mirë, zidhe për mes përfacimi tyre në kuvendet e Kosovës e Shqipërisë dhe nga aty të realizohen drejtat? Absolut po, po ne do të marim mostrat e mire në region. Kur kush nuk mund shpik ujë në nëzet ose formullën e ujit sot, sepse ajo është e shpik kur prej më herë. Dhe do të marim sjelljen politike, analoge, me atë që ndodhë në region, jo ne të marim simën nga Serbia, por ku ti kundërvijemi Serbisë në këtë rast. Nëse ajo kujdeset për sërbët e Kosovës në maksimum, pse të mos kujdeset qeveria Kosovës për ne? Nëse ata kanë një lidhje shumë ngusht me shtetin amë, sërbën Kosovë, pse të mos kemi ne këtë lidhje ngusht me Republikën e Kosovës, që është absolutisht tradicionale, është edhe morale dhe kombëtare dhe politike dhe farefisnore. Dhe në këtë fushë, ne zgjidhjen tonë shohim në parlamentin e Kosovës, në parlamentin shqiptar, por jo në parlamentin e Serbisë. Këtë e thot dhe populli, nuk është se Partia Demokratike Shqiptare këtë ka inisuar. Për mes refuzimit për këto zgjidhje nuk i kemi ftuar të dalin, apo edhe të mos të dalin. Nuk kemi dashur që ndërtojmë një konflikt mes partive politike shqiptare dhe të vihemi kundur gjithë dyre, por populli të regoj se ne jemi kundër këtyre. Dhe kjo me pas një dyshim se do në zgjidhje Preshevë, Bojanocë, Medvegja dhe kjo zgjidhje duhet vi dhe duhet orientohet nga unifikimi i një platforme për bashkët kombëtare të shqiptarëve në region, jo për të shpallur luftë dikujt, jo për ndërtuar konflikte, por për të kërkuar të drejtën elementare të shqiptarëve, sidomos Preshevë, Bojanocë, Medvegja që është e rënuar. Dhe ajo për çdo ditë më tepër po shpërngulet. Mos të harrojmë se në këtë mosdalje ka efekt shumë të madh mosqenia shqiptarëve në Preshevë, Bojanocë. Ata janë shpërngulur drejt Perëndimit. Një pjesë e madhe e tyre janë në Republikën e Kosovës. Mirë, pikërisht ata që janë në Kosovë, me vite të tëra zvarrit çështja e dokumentave shtetësisë tyre të Kosovës. To. Ka nisë, domethënë, në këtë një vit e gjysmë një proces nga institucionet e vendit për me lehtësuar procesin. Po megjithatë
nuk është lehtë, edhe një pjesë tyre kanë met pa adresë në vendlindjen e tyre në Preshev, në Lugin ose në Medveç, kurse janë duke jetu në Kosovë dhe janë në një farë asë në qëllë, asë në tokë. Unë tani më jam përsa kohë në kryet Partisë Demokratike Shqiptare, por jo pak edhe në udhëheqjet pushtetit vendor në Preshev. Por edhe tani jemi të rikthyer aty. Nuk është se tani ka nisë një proces në Republikën e Kosovës nga zgjedhjet e fundit që ishim në ndërtimin e qeverisë së re, prezidentes së re apo ndjashme. Ky proces ka qenë edhe më përpara, por gjithmonë vjet si proces se do t'i furnizojmë me dokumentacion shqiptarët e Luginës, Preshevës që janë me punë përkohshme në Republikën e Kosovës, sidomos atyre që janë shly adresat dhe ju është pamundësu dhënja letërnjoftimit të pasaportës në Preshev, Bojnoca, Medvej. Kjo ka qenë sa për të kalu mandati. Në çdo qeveri, po frikoj dhe edhe në këtë rast është e njëjta. Sepse kalon një vit, dy vite, tre, katër, mbaron mandati, prap dali me proklamimi se do të japim. Pse më të mos i jepë shqiptarëve të Preshevës, Bojanosit e Medvegjës dokumentacion. Po shkrenari e madhe më të kërkohet dokumentacioni i Republikës Kosovës. Pa kanë harru shqiptarët dhe këto qeveri, dhe këta parlamentarët, parlamentin e Kosovës, sa kemi dashur, bashkë, gjerë vitën 99 kemi shtetësinë e Shqipnisë, dhe tani ti mohot atyre që janë këtu. Po ke sërbët një mast madhe me plot bindje, them, të sërbëve mbi 80% e tyre që jetojnë në Kosovë nuk kanë asnjë lloj dokumentacioni të Kosovës, po i kanë gjitha Serbisë sot. Vetëm e Serbisë jeton këtu. Nuk e don. Sepse është kundër shtetësisë Kosovës. Po ky popull i shqiptarëve në Preshev, Bojnoca, Medvej që e don këtë shtetësi, pse të mos i jepet? Edhe ashtu nuk kanë mbetur shumë. Ne vërtet kemi mbi 100 banor bashkë, por rreth 50% tyre janë në Europë perëndimore dhe gjetur në Europë, që kanë pasaporta zvicrane, gjermane, belge, amerikane apo të tjera dhe tani janë më krenar se sa të kesh pasaportën e Kosovës, kesh pasaportën e Amerikës. Po, kjo është normale për çdo shqiptar. Po, por në fushë Kosovë kemi atë që quhet Lugina e vogël, po e quaj. Si janë lagjet italianë dhe shqiptarëve në Amerikë, për shemb thon Shqipëria vogël, Odesa vogël, etj. Italia vogël në fushë Kosovë është Lugina vogël. Edhe këta njerëz dojnë më zhvillu. Edhe pse jo, siç thaj ti, me përfaqësu interesin e vendlinjës tyre në kuvendin e Kosovës. A mendon se ka më kaluar më shumë kohë se përmende vite me ardhëri këto? Absolutisht. Po them me plot kompetencë se kjo është për të kaluar mandati qeveritar 4-vjeçar ose prezidencial. Nëse thuhet sot, pse të mos bëhet nesër? Çka duhet pritet? Po, presidenti për shkak të ka reagu ndaj aty në fshirjeve nga listat zgjedhore, listat e banorëve, po mendoni se duhet më shumë me bëhet? Jo, reagimi duhet jetë kundër veprim. Të bëj të njëjtën gjë për serbët në Kosovë. Jo që ti diskriminoj, një të shtypin. Po pra, qeveria e Republikës Kosovës du s'jel aktin nën ligjore, urdhëresa administrative me cilat ndalohet përdorimi i flamurit serb në Republikën e Kosovës, ndalohet përdorimi i flamurit rus në Republikën e Kosovës, si që kemi ne ndaluar. Por jo me vrasje, jo me dëbim, jo me burgim. Me një, ashtu si të ne që është, 2500 euro ke gjobën në që se vëm flamurin kontar shqiptar. Po pse kjo të mos ndodhë dhe këtu? Pse këtu të mos ndodhë e njëta? Fol... Pasivizimi i adresave dhe mos lejimi i hyrjes nëse është qytetari Republikës Kosovës. Është qytetari Republikës Kosovës apo nuk është? A i duhet të dëshmoj? E donë apo se donë Republikën e Kosovës? A i duhet të ketë dokumentacionin në Republikës Kosovës? Këtën... Dhe kundur veprimi është të mesh masa reciproke ndaj popullësisë sërbe që jeton në Kosovë, jo për ta dëbuar. Këte Beogradi qëndror po e bon për dëbimin e shqiptarve, dhe këtë që that ka një koncentrim shqiptarve në fushë Kosovë, ka dhe në Gjilan gjithashtu. Dhe në këtë fushë, nëse nuk intensifikohen kundër veprimet nga institucionet e Republikës Kosovës, që t'i dhem dhe Beogradi qëndror, shqiptarët e Luginës për pak dekada do të jenë të koncentruar gjithë në Prishtinë, fushë Kosovë dhe Gjilan, dhe ajo pjesë do të mbetet e boshatisur. Po lutem më shumë zonë shumë jetë ashtu. Na kthen kjo tek dialogu, do të thotë.
dialogu Kosovë-Serbi. Absolutisht se duhet të, un po tërheq vetëm një sekvencë në takimin e fundit të prezidentit Vučić dhe kryeministrit Albin Kurti që ishte në Bruxelles. Kryeministri Kurti ofron të ndërtojnë Këshillin Kombëtar Shqiptar të Serbëve në Kosovë një lloj siç kanë Këshillin Kombëtar Shqiptar në Luginë Preshevës. Reagimet monstruoze dhe më të paskrupullta të prezidentit Vučić kanë qenë kundër kësaj oferte, sepse kjo nuk është gjë. Po pse ishte gjë e madhe për Shqiptarët ndërtojnë Këshillin Kombëtar vitin 2010? Ka bë presion qeveria serbe atëhershme dhe çdo serb që shqiptarët bëjnë Këshillin Nacional se aty do të zgjidhen problemet. Cili problem zgjodhëm që 12 vite ekziston Këshilli Kombëtar Shqiptar? Përveç se ankesave siç i bëj unë sot, edhe para 12 viteve dhe para 20 viteve janë. Dhe në këtë drejtim po frikoj që edhe pas 20 viteve tjera të njëjtat ankesa do të thuhen në këto tavolina të debateve televizive apo ndjeshme apo para autoriteteve. Dhe këtë drejtim kjo ishte një veprim reciprok. Ti ke dhënë shqiptarëve në Luginë Preshevës Këshillin Kombëtar, po zgjidhën problemet, po në rregull, është mirë për ty sepse para ndërkombëtarëve janë ne shqiptarë që kemi dhënë drejt me ndërtu institucionet dhe po i financojmë. Sa janë 50.000 euro në vit? 50.000 euro në vit ka kjo Këshill Kombëtar. Gjatë një viti për me funksionu. Qa mund bëj? Dhe tjetri kusht duhet i vjet, edhe tjetri, nëse duhet përdorin abetarën shqiptare në të nëzënsit e filestar në Preshe, Buenosë, Medvej, le të përdorin bukfarin e Beogradit edhe sërbët Kosovë. Do thotë, se përdorin kërkoni ka, reciprocitet në zdo drejtim. Janë dalë në kufi, ka po e fusin ataj. Këtu është me plan program, me kurikul, me libra, me tekste, me krejta dhe ditari i punës në arsimtarit në shkollë, në Republikën e Kosovës, që këtu e kene Grashanic, është i shtypër në Beogradë. Dhe këto duhet të ndërpriten. Vetëm atëherë, kur ja kthen me të njëjtën mas, Beogradi stepet dhe tërhiqet. Ndërsa, si e shumë këtë kontekst, ishte mos lejimin e majtës së zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë? Gjë bukur, shumë normale. Absolutisht ishte gjë bukur. Njëte bërë edhe më alizi, dhe po më famë. Ju uzoj të shkojnë në ambasadë ose me postë. Absolutisht, kjo ishte gjë bukur. Dhe është normale se duhet të regoj Kosova se shtet. O duhet të kem shtet, o nuk duhet të kem shtet. Dhe kjo është një vendim shumë i madh që përshëndesim edhe ne. Vendimi për t'imbulu targat flamurit e Serbisë për ne, me knaqësi e bëjmë. Mos ta heqim kur. Bile për çat kohë që jemi në Kosovë, mos ta shohim as ne. Por duhet edhe të Kosovës mendu, po mendu. Pati reagim shumë tash për Beogradin që ndron në këtë rast. Por a pati çfarë më bë? Po zbatohet. U zbatohet edhe kjo ndalesa për votim. Por gjitha të tjerat duhen në paket të bëhen në mënyrë që të vedisohen pak më nga dalë, se nëse po i dhim ka dikujt, po më dhim ka dhe mu. Këtë duhet bëhet në gjdo fush, në gjdo segvenc, në gjdo segment të jetës shoqëro-ekonomike. Kur jemi tek fitorja në zgjedhjet të Serbisë të presidentit serb, atje qoftë në parlamentare, qoftë në presidenciale, si ko me reflektu të është kjo? Ko me vazhdu me qenë njëti reflektim për shqiptarët? Apo ndoshtë o ma keqë? Absolutisht se e njëta. Jo vetëm se këta, por edhe të kishtë qenë ndryshimi me forsa tjera politike serbe në pushtetin qoftë parlament hynin ose prezidencën të mërnin, ishte njëta gjësë. Sepse kemi ndjekur fushatën parazgjedhore në kohën e këtyre zgjedhjeve të 3 prillit dje që ishin, se cili subjekt politik, se cila parti politike serbe, së më e ashpër ndaj shqiptarve dhe Kosovës, aq më shumë ka tërhequr vota, aq më tepër ka tërhequr vëmendje. Dhe përderisa ata dalin në zgjedhje se Kosova është krahinë e tyre, përderisa dalin me këto broçkulla absolutisht të paqena dhe që nuk mund ta bëjnë, kush mund bëjë sot Kosovën pjesë Serbisë? Apo seriozisht gjykojnë sikur se Putini që mori 2014-ën Krimen dhe po imbetet? Jo, tash po i kërkohet rikthimi, ndoshta po shkatrohet populli Ukrainas, por nuk po i dorëzohet. Dhe në këtë fush kur nuk i dorëzohet Kosova Serbisë? Dhe ata akoma jetojnë me këtë dogmë,
me këtë utopi se cili subjekt politik sërb. Për shqiptarët në Preshev, Buenos e Medvej, nuk ka parti politike sërbe që do t'i përgdhen ose do t'u japë të drejtat. Mos harroni një gjë. Për këto 22 vite, me njerë pas luftës në Kosovë dhe në Luginë Preshevës, akuma deri sot, asnjë subjekt politik sërb nuk ka kërku votën e shqiptarit për prezident. Si mund të shpjegohet kjo? Sepse nuk do me hy borxh fare. Qa janë? 50.000, 100.000 vota janë apo nuk janë pak punë, por votën e shqiptarit a kërkoj. Për derisa një prezident nuk kërkon, ajde për zgjedhjet parlamentare se cili ka subjektet politike dhe garën e vet ose listën e tij. Por për prezident kur nuk kanë shqiptarët, boshnjakët, bullgarët, romët, tjerët, gjithë tjerëve i kërkohet. Ndërtojnë edhe partneritet e koalicionit, por me shqiptarët kur nuk ka ndodhë dhe nuk pritet që të ndodhë, sepse shqiptarët në Serbia ta mendojnë se ne jemi trupi huaj për ta, por ne jemi autokton. Dhe autoktonin tonë do të mbrojmë dhe do të ruajmë si sytë e balit. Kër jemi tek e përmende konfliktin, invazionin e Rusis në Ukrajinë, si reflekton kjo, ta që e shtu në qëndrimin sërb, ka shë shqiptarët është? A kone i ka thëmë shtytje, apo kone i qasje tjetër, se jeme duke e shiku në kontekstin mes dy popujve dhe më thëmë? Nuk e ka në rritë presionin dhe nuk është Serbia që e bënë si viteve të 90-ta sjellën e saj ndaj popujve tjerë që filloi prej Kroacisë, Bosnjës, pastaj edhe në Kosovë, me tyt automatikësh, autoblinda, tanksa të tjera. Po e bënë me metodat më të moderuara të mundshme dhe ato me urdhëresa administrative dhe ligje në mënyrë që të ndërtoj pasigurinë e shqiptarve në Preshev, Banoce, Medvej. Dhe në këtë fush, ata janë të trimruar, të inkurajuar për aksionin e Putinit dhe tani me vesh në kra të presin fitoren e Rusis kundrejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe në momente kohore tila, pa dyshim se edhe prezidenti Serb Vučić, por edhe ky i Bosnjës dhe Dodik i Srpska Republika që po i thonë, Republika Serbe në Bosnje, janë të pritur me një këmbë që të jepen urdhërat e Putinit për destabilizuar dhe Ballkanin Perëndimor. Një vatër destabilizimi Ballkanit Perëndimor është Serbia, sepse po i kundërvijet në këtë drejtim krejt botës, e gjithë bota qohet dhe vënë sankcionin ndaj Rusisë, këta tani kanë rritë numri në fluturimeve, në calajme kanë pa diku 15 fluturime në ditë Beograd-Moskë. Dhe kjo është si vend tranziti i oligarkisë ruse dhe politikës ruse që nga Beogradi pastaj të ulëtojnë kudo tjetër në vendet tjera të Europës me linja tjera aeroplanesh apo të ngjashme. Dhe këtë fush për derisa nuk i vënë sankcione një të keqe. Dhe tani nuk ishë asnjë provokim më të vogël Ukrajina ndaj Rusisë që të niset kjo invazion dhe të bëhet kjo shkatrim. Edhe për kundër asaj se një pjesë e tokës saj ishte pushtuar para jo më pak se 8 vitesh Krimen dhe Elan mbase me metoda dhe mënyrat dhe bisedimet të zgjidhet ai problem dhe kur nuk mori invazion Ukrajina, ajtë kishë marrë Ukrajina një invazion për shliruar Krimen, do t'ishtë në regull një konflikt i mund shumë, por tani pa reaguar fare vetëm se do të bëhet pjesë e NATO-s, vetëm se do të bëj një mike më të madhe në botë, një aliancë më të fuqishme botërore dhe tis mund të ishë, kjesh mik me armikun tim apo në gjashme, pa kja është një politike e shekullit 19, absolutisht që nuk ka reforma në Rusi, edhe për kunder shpërbërjes bashkimisë sovjetik viteve 89-90 që mori një notë pozitive, nuk undan Republika Sovjetike, Bashkimi Sovjetik me luftras, me fishek zjare, ndërsa në Serbi, Bosnje, Kroaci, Kosovë, Macedoni, gjithto, Malzi, në tensionet vazhdushme dhe për kunder gjitha tyre luftrave, pse të mos bëhe ndarja edhe atëherë Republikave dhe Krajinave në më vete pa fishek zjare, pa luftra, pa konflikte, ka mundohë. Sepse tani është një gjengje. Dhe që duhet bëjmë tani?
duhet të... E ka dhona të vullin e vetë në të luftra. Kjo nuk ndodhi Rusia atëherë, mirë po nuk mbeti, pa ndodh një dit ose 22 vite më vonë. Për të kryrë pastaj nga ish Jugoslavia në atë levizin e lirë në Republikat Ndryshme në formatin e bashkimit Europian, pa është një temë edhe ma gjërë, edhe me këtë, po du me të falenderu Zoti Mustafa që këtë qenë pjesë e emisionit aktuale dhe këtë dhënë pikpamjen të ndërë saj përket zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare në Serbi, por edhe pozitës e shqiptarëve në Preshev, Buenos dhe Medveç. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit për ftesën. Shikues nderuar, kaq për edicionin e sotëm të emisionit aktual. Biseduam për rezultatet preliminare të zgjedhjeve në Serbi në kontekstin e listave shqiptare të cilat kanë ngarruar për kuvendin e shtetit shqip. Tani ju ftoj të qëndroni me kanalin e parë dhe tretë të televizionit publik Kosovës, zërmi mbeshin nga unë Gjergji. We'll be right back.